domethënë kthehet vula, kthehet. Po ti s'mund ta bëj analizën, do, se ti ke nxitim. Po jo, më unë s'kam. Po ja ta mbaroj se unë kisha shumë për zemër, gjithashtu më pishë. Jo, po jo. Erla. Momentin që thua i takon atij. Arjan po se ka do thoshte Boçi vun. Unë po them, arresti i shtëpisë do vazhdoi derisa zgjidhen të gjitha këto pra. Do ta izolojnë derisa zgjidhen. Do detaje pra. Një nga arsyet, gjitha kjo po bëhet që të marrë. Jo vetëm për këtë, s'po më kupton, jo vetëm për këtë. Është për të ulur hundën. Po flet për një deg. Prit pra një sekond. Është për të ulur hundën. Është për testuar akoma a ekziston Berishizi më si frym apo jo. Janë shumë arsye në lojë, po unë kapa më konkrete që njerëzit të shohin godinën se po të flas për këto gjëra të tjera janë pak abstrakte. Pra, po pse nuk testohet me proteston kjo çani ka Berishizi më me këto? E pam protestat këto ditë. E pa që funksionojnë pra. Testohet me protesta. Mushësh bulevardin pas provokacionit. E dini ju, që po izolua Berisha. E imagjinon do të bëshum se çfarë do ndodhi atje brenda. Ja, sa atje do shkojmë. Në Partinë Demokratike? Te ky diskutim. Pra, përveç solidaritetit do krijohet se ka lidhje. Po dhe sot që ishte Ilir Çani masivitet në arrinë nxjerrin me forcë Berishën që ande e kupton çfarë poshtrimin është për Berishën? Nga Felia Shqup. Në qoftë se e bën atje? Po në qoftë se e bën atje dhe nxjerr me forcë policia se thot në bazë të urdhrit të spakut ti s'mund të rishtu duhet të shosh në një gat. Po patjetër, po edhe ato ndo, edhe ato ndo. Për Berishën, si poshtërim, po të gjitha janë poshtërime. Berisha i hedh që të gjitha zaret në të gjitha skenarët janë poshtërime për Berishën. Zoti Boçi, po. Fjalën ajo, çfarë sa marri Boçi? Po mua më duket kjo që u duka unë. Nuk e lash. Jo, kjo që thash unë sinqerisht, po ka gjysore po që sa shumë më madh atje unë edhe nuk e kuptoj, nuk e kuptoj. Mi pra përfundoje këtë, përfundoje që të jap. Edhe njëherë, se ti më bësh jemi të barabartë, nuk kemi parlament. Tani, po, barabartë me Arjan. Ti si as parlament, si s'ka as mund. Parlament na ipshin fjalën, po po ndosin parlament, këtu si parlament jemi, do të thotë. Sot janë në betejë ata çanin në fakt. Ne kisha vendojmë ta marrim këtu studion se parlament sta i dhe në malë. Malë tekën time, malë tekën time sot është pozitive, nuk është negative. Po përfundoje. Për të gjithën. Ma le narrativën time.